Demokratika Arbia Galli, ndërkohë tani do të ndjekim momentin kur në Parlamentin e Shqipërisë është mbajtur një minutë heshtje për ndertë Madeleine Albright, e cila u nda nga jeta. Vendit të saj, kombeve dhe njerëzve kudo në planet, siç është shprehur edhe vetë ajo, si një njeri I lirë, vizionare dhe luftëtare e paqes. E 64-ta sekretare Departamentit Amerikan të Shtetit dhe para grua në këtë detyrë, Albright kontribuoi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të bëhen një udhëheqës moral, komb dhe faktor I domosdoshëm dhe thelbësor për zgjidhjen e konflikteve ndërkombëtare. Sekretarja Albright ka një merit të veçantë në kombinimin e rolit vendimtar të Shtetet e Bashkuara me aleancat dhe vendimet multilaterale. Shqipëria dhe shqiptarët janë mirënjohës sekretares Albright për kontributin e saj përcaktues në vendimin për sulmet e NATO-s, të cilat çuan në çlirimin e Kosovës. Në nderim të veprës dhe kontributit të sekretares Albright, ju ftoj të mbajmë një minutë heshtje. Faleminderit. U prek në paqe. Dhe rikthehemi tani live me zhvillimet që po ndodhin aktualisht në Kuvendin e Shqipërisë.